Policia e Kosovës hodhi gatlo sjellës të mërkurën në veriun e vendit për të shpërndar grupe qytetarë serb, të cilët kundërshtuan një operacion kundër kontrabandës. Policia e Kosovës tha se operacioni kundër kontrabandës po zhvillohet në Prishtinë, Pej, Mitrovicën e Jugut dhe Mitrovicën e Veriut. Përfaqësuesi I lartë I Bashkimit Evropian, Josep Borrell, tha se incidentet e dhunshme në veri të Kosovës duhet të ndalen menjëherë dhe se Bashkimi Evropian është në kontakt me Prishtinën dhe Beogradin për situatën e krijuar. Kanë mbetur edhe 30 deri në heshtjen zgjedhore. Partitë politike dhe kandidatët për kryetar të komunave intensifikojnë fushatën për zgjedhjet lokale të 17 tetorit. Skriningu I nxënësve për COVID-19 do të fillojë javën e ardhshme, me vonesë prej një jave, për shkak të analizës së përfshirjes së nxënësve nga shkollat fillore dhe të mesme, tha ministri I shëndetësisë Venko Filipçe, duke bërë thirrje prindërve të nxënësve që të japin pëlqimin me shkrim. Shoqat dhe talibanët gjatë fundjavës në Katar kanë pasur diskutime produktive për çështjet e ndihmës humanitare në Afganistan, ka deklaruar zëdhënësi I Departamentit Amerikan të Shtetit, Ned Price. Është biseduar për çështjet e sigurisë dhe terrorizmit, largimin e shtetasve të huaj dhe aleatëve të SHBA-s nga Afganistani, si dhe për të drejtat e njeriut. Të nderuar shikues, mirëdita. E fillojmë këtë edicionin e lajmeve të orës 15:30 minuta. Policia e Kosovës përmes një njoftimi ka bërë të ditur se aksioni kundër kontrabandës I zhvilluar të mërkurën ka përfunduar dhe se I njëjti është realizuar në rajonin e Prishtinës, Pejës, Mitrovicës së Jugut dhe Mitrovicës së Veriut, ndërkohë që 8 persona janë arrestuar gjatë këtij aksioni. Përderisa në të gjitha rajonet e tjera operacioni policor ka kaluar pa probleme, në Mitrovicën e Veriut, sipas policisë, grupet kriminale në mënyrë të organizuar e kanë penguar aksionin policor. Aksioni antikontrabandi zhvilluar në disa qytete të Kosovës ka shkaktuar tensione në veri të vendit. Në momentin kur po kontrolloheshin disa farmaci, qytetarë serb protestuan duke bllokuar rrugët. Ndërhyrja e policisë I shtoi edhe më shumë tensionet, ndërsa protestuesit hodhën lënë place në drejtim të tyre, 6 policë u lënduan. Një makinë me targat Kosovës u përfshi nga plakët. Policia hodhi gaz locielës në drejtim të protestuesve për t'i shpërndarë. Disa persona u arrestuan, ndërsa pas përfundimit të operacionit, policia u largua, por tensionet vijuan. Qytetarët bllokuan sërish rrugën që lidh veriun me jugun e Mitrovicës me kamion. U hodhën lënë place ndërsa u goditën edhe gazetarët. Pas aksionit këtu në veri të Mitrovicës, ku serbët lokal kanë bllokuar rrugën, aksioni ngjashëm ka qenë edhe në Zveçan, ku serbët lokal kanë kundërshtuar aksionin e njësisë speciale bashkë me doganat e Kosovës. Si pas qeverisë së Kosovës, aksioni kishte si qëllim luftimin e palishmërisë. Qëllimi I këtij aksioni është parandalimi veprimtarive kriminale, parandalimi kontrabandës së mallrave dhe, siç ka thënë po ashtu në komunikatën e policisë, shkatrimi të grupeve kriminale. Këto tensione në veri të vendit vinë vetëm pak ditë para zgjedhjeve lokale në Kosovë, që do të mbahen në 17 tetor. Një aksion I sotëm I policisë dhe doganës së Kosovës në Mitrovicën e Veriut kundër luftimit të kontrabandës është pritur me protesta nga banorët lokal të serb të pjesë të kësaj pjese të Mitrovicës si dhe afër komunës së Zveçanit. Analistët politik të kontaktuar nga televizioni Klan Macedoni kanë komentuar zhvillimet e fundit në këtë pjesë të Kosovës. Gazetari Miki Mihajlovic, duke folur për televizionin Klan nga Beogradi, tha se për serbët në veri të Kosovës aksioni I sotëm është provokacioni më I rëndë gjatë disa viteve të fundit dhe ai sipas tij shënon shkeljen e të gjitha marrëveshjeve, por edhe rrezikon mbijetesën e serbëve në Kosovë. Këto ngjarje janë provë se dialogu I Beogradit dhe Prishtinës është në krizë të madhe. Veçmas pas misionit ndërkombëtare në Kosovë edhe bashkia ndërkombëtare në përgjithësi, të paktën deri tani nuk kanë bërë kurrë reagimi. Çdo problem I pasgjithur bëhet shkas I rrezikshëm për incidente që dalin jashtë kontrollit. Është e rrezikshme që kryeministri kosovar dërgon forca të mëdha policore dhe po ndërmerren këto aksione vetëm disa ditë para zgjedhjeve lokale dhe
Nëse kjo përpjekje e tij është për të përmirësuar rejtingun e vet, mendoj se po bën një gabim të madh. Thekson gazetari serb Miki Mihajlovic, ndërka që profesor Nëxhbedin Spahiu në një prononcim po për televizionin ton nga qyteti Mitrovicës, ka argumente krejtësisht të kundërta. Sipas tij, kundërshtimi i aksionit policor të Kosovës nga ana e serbëve lokal ka motive politike. Është një ballafaçim i policisë me strukturat të cilat bajnë barcet e krimit në veri të Kosovës, të cilat po reagojnë në një veprim të policisë të zakonshëm në arrestimin e disa personave të involvuar. Reagimi natyrisht është ka dhe mbështetje politike për shkakun që Serbia vazhdimisht është e interesuar të tregoj që shteti i Kosovës nuk funksionon, që ka një kryeministër të çmendur, që ka institucione të brishta, ndërkohë është tendenca e qeverisë Kurti për të demonstruar të kundërtën. Siç njofton korrespondentja e jon nga Prishtina, aksioni kundër kontrabandës u ndërmor në zonën e Prishtinës, Pejes, Mitrovicës së Jugut dhe Mitrovicës së Veriut. Përvetësuesi i lartë i Bashkimit Evropian për politikë të jashtme dhe siguri Joseph Borrell tha se incidentet e vështirë në veri të Kosovës duhet të ndalen më një herë dhe se Bashkimi Evropian është në kontakt me Prishtinën dhe Beogradin. Ka reaguar edhe kryeministrat e Kosovës dhe të Serbisë, Albin Kurti dhe Ana Brnabić. Kryeministja e Serbisë Ana Brnabić ka kërkuar nga NATO që të frenojë kryeministin Albin Kurti pasi policia kosovare ka zhvilluar një aksion kundër kontrabandës me maldra në Mitrovicën e Jugut, atë të Veriut, si dhe në rajonin e Prishtinës dhe Pejes. U bëi thirrje komunitetit ndërkombëtar, NATO-s, KFOR-it që të reagojnë urgjentisht dhe ta frenojnë Albin Kurtin. Situata është më shumë se sa dramatike dhe ky është momenti që duhet një reagim për të ndalur këtë polici të çmendur. Kjo sjellje ka tejkaluar të gjitha masat dhe na sjell në prag të kaosit. Kryeministri Kurti ka reaguar pas aksionit të policisë së Kosovës kundër kontrabandës. Ai ka bërë thirrje për qetësi ndërsa aksioni policor kishte përfunduar. Krimet dhe grupet kriminale nuk do të tolerohen dhe do të luftohen. Kontrabandën do ta luftojmë e do ta parandalojmë. Aksioni sotëm policor ka përfunduar. U bëi thirrje qytetarëve në komunën veriore të Mitrovicës që të mos bien prej disa mediave në Serbi që e mbrojnë krimin, korrupsionin dhe kontrabandën dhe duan ta politizojnë dhe etnizojnë atë. Ndërkaq për situatën e fundit në Kosovë, shefi i diplomacisë evropiane Joseph Borrell tha se duhet të ndalen më një herë incidentet e dhunshme. Sipas Borrell, veprimet e njëanshme dhe të pakoordinuara që rrezikojnë stabilitetin janë të papranueshme për faktorin ndërkombëtar. Borrell konfirmoi se Brukseli është në kontakt me Beogradin dhe Prishtinën, ndërsa të gjitha çështjet e hapura sipas tij duhet të adresohen përmes dialogut të lehtësuar nga Bashkimi Evropian. Janë duke përfunduar përgatitjet e institucioneve kompetente për fillimin e skriningut për COVID-19 në përshkolla. Pas analizës së bërë për numrin e nxënësve, Ministria e Shëndetësisë si dhe Ministria e Arsimit do të fillojnë të kërkojnë pëlqimin me shkrim nga prindërit e nxënësve në mënyrë që t'i testojnë ata. Nga e indje në bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit do të kërkohet pëlqimi me shkrim nga prindërit për skriningun për COVID-19 të 8200 nxënësve në përshkolla fillore dhe të mesme, paralajmëroi Ministri i Shëndetësisë Venko Filipçe. Qëllimi sipas autoriteteve të shëndetësisë është të shihet nëse ka transmision të virusit në përshkolla. Modeli i skriningut është gati, jemi vënuar një javë, metodologjia është gati dhe nga nesër bashkë me Ministrinë e Arsimit do të kërkojmë pëlqim nga prindërit. Presim që skriningu të zbatohet deri në fund të javës së ardhshme. Autoritetet e shëndetësisë thonë se nuk vresi një val tjetër të fuqishme të COVID-19, por bëjnë thirrje për kujdes. Ministri Filipçe tha se për këtë ka ndikuar vaksinimi gjatë periudhës së kaluar dhe në qytete ku ka përqindje të lartë të vaksinuarve, nuk ka pasur presione ndaj spitaleve. Nga sega epidemiologjike situacia prilično mirna.
Me të vërtetë është vështirë të thuhet. Kjo val ishte e fuqishme dhe kishte shumë infektime të reja dhe pacientë që u duhej mjekimi spitalor, posaçërisht në qytetet ku kishte shkallë të ulët imunizimi. Në territorin e vendit është rritur përfshirja e vaksinimit dhe vlerësoi se nuk do të kemi një val tjetër të fuqishme, por kjo nuk do të thotë se nuk duhet të jemi të kujdesshëm dhe ta ndjekim situatën. Për momentin me një dozë janë vaksinuar 790.000 qytetar, me dy doza 750.000, kurse rreth 1.000 qytetar kanë marrë dozën e tretë. Shifrat e këtilla thonë se 45% e popullatës mbi 18 vjeç është e vaksinuar, kurse në nivel vendi shkalla është 38%, që është shumë larg nga 90% e të vaksinuarve. Autoritetet thonë se krahas fushatave për vaksinim do të vendoset edhe masa e paralajmëruar që për hyrje në objekte të mbyllura të kërkohen dy doza vaksine, por për këtë do të diskutohet të hënën në shtabin qendror në qeveri. Zbatimi i marrëveshjes për partneritet, tregti dhe bashkëpunim e nënshkruar me Britaninë e Madhe në prag të Brexitit do të jetë tema takimit të nesër në Ministrinë e Punëve të Jashtme, në të cilin do të marrë pjesë edhe ministre britanike për Evropën dhe Amerikën, Wendy Morton. Kjo marrëveshje mundësoi tranzicion të qetë në bashkëpunim tregtar mes dy vendeve dhe përjashtimin e Britanisë së Madhe nga marrëveshja përbashkët me Bashkimin Evropian. Shkëmbimi tregtar në mes Britanisë së Madhe dhe Maqedonisë së Veriut në vitin 2020 ka arritur pothuajse 2 miliard pound, që u mundësua me tranzicionin e shpejt nga legjislacioni evropian atë bilateral, përkatësisht me marrëveshje për partneritet, tregti dhe bashkëpunim e nënshkruar në dhjetor të vitit të kaluar pak para Brexit. Maqedonia e Veriut, si partner më i madh tregtar i Britanisë së Madhe në rajon, është vendi i dytë pas Kosovës me të cilën u nënshkrua kjo marrëveshje dypalëshe. Kjo marrëveshje paraqet kornizë për dialog politik dhe partneritet të përforcuar tregtar, por edhe mbështetje për përmirësimin e bashkëpunimit në fushën e ambientit jetësor, arsimit, të drejtave të njerëzit dhe është mundësi për përforcimin e lidhjeve tona të sigurisë dhe atyre kulturore. Morton, e cila në Shkup vjen nga Tirana, do të pritet nga shefi i diplomacisë Bujar Osmani, nga zëvendës kryeministri Nikola Dimitrov, por do të takohet edhe me ministrin e ambientit jetësor Naser Nuredini në lidhje me samitin botëror për klimën COP26 në Skoci gjatë muajit të ardhshëm. Ndërkohë, Britania e Madhe i ka lehtësuar kushtet për hyrje në vend për qytetarët e 50 vendeve, në mesin e të cilave edhe Maqedonia e Veriut, për të cilët nuk ka karantinë të detyruar, por vetëm dëshmi për dy dozat të vaksinës nga lista që pranohet në Londër. Kjo është vizita e pare një përfaqësuese të zyres britanike për punë të jashtme në Maqedoninë e Veriut pas antarësimit të vendit në NATO. Me 50 deri në 150 milion euro, qeveria ka mundësi të ndihmojë ekonomisë dhe qytetarëve në rast të rritjes më serioze të çmimeve pas vitit të ri, thon autoritetet e vendit, duke siguruar se çmimi i energjisë elektrike nuk do të pasojë ndryshime deri në vitin e ri. Kryeministri Zoran Zaev alarmoi për krizën energjetike në Maqedoninë e Veriut, por vendi nuk ka një plan se çfarë masash intervenuese do të merren. Në lojë janë disa opsione për të ndihmuar kompanitë dhe qytetarët. Kryeministri Zoran Zaev siguroi se mjete ka dhe nëse është e nevojshme, do të bëhet ribalanci i buxhetit. Da, ke bide kriza, gledam mojët prijatel. Po, do të ketë krizë. Miku dhe kolegu im nga Shqipëria, Edi Rama, alarmoi, po alarmoi edhe unë. Krizë energjetike do të ketë, çmimet janë të larta, por t'i presim javët dhe muajt në vijim për t'i parë zhvillimet, kurse shteti është këtu për të ndihmuar. Krahas paralajmërimeve për krizë energjetike, zyrtarët sigurojnë se deri në vitin e ri, çmimi i rrymës nuk do të pasojë ndryshime. Po momentot kohet që se zgolem i sporakata në prirodnjot gas od Rusia. Në momentin kur furnizimi me gas natyror nga Rusia do të rritet, lartë poshtë do të stabilizohet çmimi i gazit natyror, me këta edhe çmimi i rrymës elektrike. Kjo nuk është problem vetëm në vendin tonë, por në gjithë Evropën. Është e sigur se të ne nuk do të ketë asnjë ndryshim të çmimit të rrymës elektrike deri në vitin e ri. Në Maqedoninë e Veriut, harximet jetësore në shtator të këtij viti, krahasuar me vitin e kaluar, shënojnë rritje për 3.7%, kurse çmimet për 5.6%, thonë nga Enti Shtetror për Statistika, që paraqet rritjen më të madhe gjatë këtij viti.
Ekspertët thonë se duhet të ndërhyjë qeveria, që konsumatorët të mos prekën nga destabilizimi I çmimeve. Rajoni I Kriva Palankës ishte I lënë pas dore, kurse tani po ndërtohet më shumë se sa asnjëherë më parë ka deklaruar kandidati I LSDM-s dhe koalicionit për kryetar të komunës së Kriva Palankës, Sasho Mitkovski. Mojata vizija za opštinata e atraktivna turistička destinacija. Vizioni im për komunën është atraktive, destinacion turistik me resurse të shfrytzuara natyrore, urbane, e pastër dhe komune gjelbër, ekonomikisht e zhvilluar, me infrastruktur të rregulluar, me institucione të mirë organizuara lokale, administrat profesionale dhe efikase, që do të siguroj shërbime me kohë për qytetarët. Si prioritete veqoj rregullimin dhe zgjidhjen e rrëmuesit në trafikun në rajonin qendror, dhe ndërtimin e vend parkimeve dhe garajeve në kate. FMRO DPMNE nën moton krijo ardhmëri të re, tubimin qendror e kam bajtur në Shkup, ku I prezentoj të gjithë kandidatët për kryetar të komunave në kuadër të kryeqytetit, por edhe kandidatën e pavarur për kryetare të qytetit të Shkupit, të cilën e kam bështetur publikisht Danala Arsovskën. Ovi projekti që kanë aprovuar Skopje modern evropski grad. Këto projekte do ta bëjnë Shkupin qytet modern evropian, do të ndërtojmë 5 megaparqe dhe do të bëjmë Shkupin të jetë përsëri qytet I gjelbërt. Do të ndërtojmë rreth rrotullim tek Mavrovasja dhe do të bëjmë trafik më funksional në të gjitha pikat më problematike në qytet. Në qytet nuk do të ketë më vende të harruara, nuk do të ketë lagje të harruara dhe atje do të investohet në infrastrukturë të plotë. Do të iniciojmë mbrojtje votnos me liq, votno e lirë nga veturat. BDI me moton vepro drejt, voto blert, ndalon në komunën e Strugës, duke prezentuar kandidatin dhe programin me të cilin të garojë në zgjedhjet lokale që të zhvillohen me 17 tetor. Kandidati për kryetari kësaj komune, Ramiz Merko, tha se programi I tij është mjaft voluminos, duke përmendur zhvillimin e turizmit. Ne do të vazhdojmë me maturi, po me zell, që të zhvillojmë turizmin, po marë parasysh se ne përplasemi mjaft me UNESCO dhe me të tjerët, por mbështetjen që ne jep qeveria aktuale, ministrat tanë dhe mbështetjen që ne jep Ali Ahmeti, ne do të bëjmë qendër të zhvillimit turistik, jo vetëm për 4 muajt apo 2 muajt e verës si shtë Arbëresha, por për gjithë vitin. Nuk është Banskoja më e mirë se vendet tona që I kemi këtu. Edhe koalicioni Alianca për Shqiptarët dhe Alternativa me moton pastër mbajtën tubim para zgjedhjeve në Strug. Për para banorve të Strugës e shpalosën programi dhe prezentuan kandidatin Idriz Istrefin, me të cilin, si thonë, synojnë të fitojnë sa më shumë vota të qytetarve. Struga nuk është dhe nuk mund të jetë pronë e kërkujnë. Struga është vetëm e struganëve dhe e Zotit. Fare qartë e mësuan këto ditë ata që mendonin se struga është tokë e trasheguar nga ndonjë daj, ndonjë gjysh. Ata që ndërtonin ku të donin, prishnin ç'të donin e përdorin komunën për dasma e ajengje dhe asesi në shërbim të qytetarit. Ata që me parat dhe me takstat tona blejnë në shtëpi e prona gjithandej, ndërko që këtu ne në kanë lën ikjen si opcionin më të mirë. E tani s'ka më, do ikin ata. Ne jo vetëm që nuk ikim për t'i përvishëm I punës për të ndërtuar e gëzuar qytetin tonë. Lëvizja Besa me moton me ka krejt, tubimin qëndrore mbajti në Qajir, ku prezentoj kandidatin për kryetar të kësaj komune, Kastriot Regjepin.
Ky fundit premtoi se nëse jepet besimi nga qytetarët e Çajirit, gjithçka që ndodhet në programin e tij do të realizohet brenda një mandati. Kemi përpiluar projekte konkrete, projekte reale, projekte që ndryshojnë jetën e banorëve të Çajirit. Projekte të cilat do të realizohen në mandatin ton dhe nuk do të kërkojmë një mandat shtesë për projekte të njëjta si oponentët tanë. Po ashtu konkurojmë me eksperiencën dhe me dallimin e lëvizjes Besa gjithandej duke u dëshmuar se si kuadra aty ku kemi qenë prezent kemi realizuar gjitha çështjet që kanë patur nevojë dhe që kemi patur mundësi dhe nuk kemi dalë nga institucionet me skandale duke lënë polici financiare dhe inspektorate që na kontrollojnë. PDSH-ja me moton me të zotot ka shpres mbajti të bim në komunën e Studeniçanit duke prezentuar kandidatin për kryetar të kësaj komune Azem Sadikun. Sadiku numëroi disa nga projektet të cilat do t'i përfundojë në mandatin e ardhshëm nëse qytetarët i japin besimin edhe një herë. Do të vazhdojmë të ndërtojmë rrugët lokale për përfundimet më të mëdha. Në Air Albania në Tiran, këmbëtarja shqiptare e futbollit pësoi disfat nga Polonia. Humb një mundësi e artë, por nuk ka përfunduar gjithçka. Nga Tirana, detajet na sjellin kolegët nga televizioni Klan. Nisi me ritëm dhe me shumë shpejtësi ndeshja me Polonin të dy skuadrat u impenjuan të krijonin mundësi, por më së shumti të prishnin aksionet e njëra tjetrës. Kuqezin patën mundësi në artë në minutën e 9, por Mana ju tregua egoist në këtë përpjekje për të goditur portën. Sulmuesi kishte mundësi të pasonte për Uzunin që ishte i pamarkuar. Në 45 minutat e parë të ndeshjes loja u përqendrua më së shumti në mesfush, në një përballje të vërtet dhe me shumë nerv. Gjithsesi pjesa e parë prodhoi vetëm një goditje në pasqyrën e portës, edhe ajo u prit nga Berisha. Ritmi nuk u ndal as në pjesën e dytë, por loja ende nuk dha rezultat. Trajneri i re aktivizoi në minutën e 58 Armando Brojën në vend të Uzunit dhe disa minuta më pas Lenjani në vend të Trashit. E me gjitha të ishin sërish polakët që patën mundësi shënimi. Minuta e 72, Berisha shmangu sërish një gol të sigurt. Po ashtu edhe të tretin, Berisha shpëtoi Kuqezin dhe u shfaqi i irrituar me mbrojtësit. Një minut më pas, erdhi goli i polakëve me anë të Zviderskit. Festa e futbollistëve miq u kthye në një moment teje të shëmtuar, tifozët shqiptar hodhën shishe dhe sende të forta ndaj futbollistëve. Delegatët e FIFA-s kërkuan që të dy skuadrat të futen në brendësi të stadiumit. Ndeshja u ndërpre në minutën e 78. Pas 20 minutash skuadrat u rikthyen në fush, por loja nuk ishte e njëjtë, edhe pse dëshira e Shqipërisë për gol nuk u shua. Dy inkursione nga Broja nuk patën rezultat. Shqipëria humbi një mundësi të artë për të shpresuar për vendin e dytë në grup. Megjithatë, ende asgjë nuk ka përfunduar, janë edhe dy ndeshje për të luajtur për kualifikueset e botërorit. Këtu e përfundojmë këtë edicion informativ. Unë ju rikujtoj se ju mund të na ndiqni edhe në veçfaqen tonë Klan Macedonia pikë më k, në kanalin tonë në YouTube si dhe në rrjetet sociale. Shikim të këndshëm.